po nuk do të ndodhë ky votim pa e nisë procesin e themelimit të asociacionit. Po edhe për shkak zgjedhjeve mendoj që nuk do të ketë hapa konkrete, pse unë mendoj që Kosova është dashur të marr hapat e vet shumë më herët. Po nuk besoj që do ta bëj para zgjedhjeve zoti Kurti, sepse nuk e bëri as për Këshillin e Evropës, është e njëjta kërkesë na kërku për Këshillin e Evropës dhe prap po kërkohet për Këshillin e Evropës. Në një gjasë e dytë për Kosovën do të jetë prap maji për të antarësuar në Këshillin e Evropës. Ambasadori gjerman sot e tha që kjo çështje është në tavolinë bashkë me edhe kërkesën. Pra, antarësimi i Kosovës është në tavolinë, është çështje e një votimi në ditor kur Kosova bëhet pjesë e Këshillit të Evropës, por nuk do të ndodhë ky votim pa e nisë procesin e themelimit të asociacionit që nënkupton dërgimin e draft statutit në gjykatë kushtetuese.